Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa habibuhu wa rasuluhu أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعض يقول ربنا جل جلاله وعظمت قدرته استعيذ بالله بسم الله الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين ويقول النبي الكريم عليه الصلاة والسلام إن الله يقول يوم القيامة أين المتحابون بجلالي اليوم اظلهم يوم لا ظل الا ظلي ne të vërtet falënderimi takon Allahut, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe paqe kërkojmë. Dëshmojmë se ato cilin e ka drejtuar Allahu mënyshëm nuk ka qenë mboçë ta humb, dhe ai i cili ka humbur për shkak të mëkateve të veta nuk ka qenë mboçë ta drejtojë veç Allahut mënyshëm. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi biri Abdullahit, nipi Abdul Muttalibit, është robi dhe i dërguari Allahut mënyshëm. E ka përzjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hynor islamit dhe e ka përcjellur atë ashtu siç dështet vetë Zoti i gjithësisë. Allahu mënyshëm urdhon e thot në Kur'an ditën e Kiametit, ata që janë miqsuar në dynja kanë përqen armiq të njëri tjetrit përveç të devotshmëve. Vetëm miqësia e të devotshmëve do të ketë vlerë tek Allahu mënyshëm ditën e Kiametit. Kurse pejgamberi alayhisalatu wassalam urdhon e thot Allahu mënyshëm thot ditën e Kiametit Ejnë el mutahab bune bi gjelali, ku janë ata cilët janë dasht për hirtë madhështis time, el jo me u dhillu hum, jo me la dhille, illa dhilli. Sot kam për t'i fut në hijen time, në këtë dit, ku nuk ka hije tjetër veç hije se Allahu të mënushmë. Dashuria për hatër të Zotit, ose me dasht tjetër për hatër të Allahu të mënushmë, është tamama i shpirti i mardhënjeve shoqërore. Është garantusi i stabilitetit dhe i vazhdimësisë së tyre. Është ai që i jep forcë, është ai lënda që i jep fuqi këtyre marrëdhënieve, por njëkohësisht është edhe ajo drita dhe fanari ndriçues që orienton drejt dobis maksimale në këtë botë dhe drejt kënaqësisë së Allahut mënyshëm botën tjetër këto marrëdhënie shoqërore. Allahu mënyshëm urdhon e thot në Kur'an wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni gjithë pasitarit të Allahut mënyshëm dhe mos u përçani. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Dhe kujtoni mirësinë e Allahut mënyshëm mbi ju, kur ju ishit të përçarë me njëri tjetrin, kurse Allahu mënyshëm i afroi zemrat tuaja dhe me mirësinë e Zotit ju bë të vëllezër. Wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha. Dhe ishit në tehun e gropës së zjarrit, kurse Allahu mënyshëm ju shpëtoi ju me mirësinë e tij prej kësaj grope të zjarrit. Pra vllazëria pra atë të Zotit është motra e tauhidit, ndryshe mund të themi që është fryti kryesor i pemës së besimit të pastër dhe të sinqert në Allahun e mënyshëm. Madje mund të themi se është arena kryesore që vërteton se sa i vërtet është ky besim, sa real dhe sa i pastër dhe se sa më rrënjë dhe sa i thellë. Sa më të qëndrueshme të jenë marrëdhëniet vllazërore. Sa më për hatër të Zotit të jenë këto lidhje, aq më tepër tregon për thellësinë e rrënjeve të besimit, për thellësinë e rrënjeve të besimit. Ndryshe mund të themi se pema merr vlerë atëherë kur edhe rrënjet i ka të fuqishme, po edhe degët i ka lart në qiell, edhe frytët i hep në mënyrë të vazhdueshme her pas here. Përndryshe nëse një pemë ka rrënjet por nuk ka trungun dhe frytët, do të thotë me fjalë që është pa frytë, pa vlerë. Po në krahun tjetër, nëse kemi të bëjmë me një pemë që duket në aparencë shnosh, e fort dhe e fuqishme, por rranjët i ka të dobta, do të thot me i fja që ajo pemë nuk ka stabilitet. Kjo është edhe puna e marrëdhënieve vëllazërore me tauhidin. Ata furnizojnë njëna tjetrën dhe tregojnë për njëni tjetrin. Po edhe njëherë theksojmë se fusha kryesore dhe arena kryesore, ku vërtetohet besimi në Allahun e mëmëshëm, dhe tauhidi i tij dhe njësimi i tij janë marrëdhënie shoqërore. Dhe forma e parë kush është? Se sa të sinqerta dhe të pastra janë për hatër të Allahut, mënyshëm se Allahu mënyshëm nuk pranon përveç sa atë që është për hatër të fytyrës tij dhe të madhështisë tij. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, inna min ibadillahi la unas, ma hum bi anbiya wala shuhada, yaghbituhum al-anbiya wa ash-shuhada yawm al-qiyamah.
bi me kani him min Allah. Janë disa njerëz që nuk janë as profet, pra janë disa për robëve të Allahut manushëm që nuk janë as profet edhe nuk janë as dëshmor. Mirë po ditën e kiametit, edhe profetet, edhe dëshmorët, këta njerëz kanë për t'i pas zili. Kanë për t'i pas zili ndaj tyre. Kalu ja Resul Allah, të khbiru na men hum, o profeti Allahut manushëm, apo na i njëfton se kush janë, po na i prezenton kush janë, tha pejgamberi a.s. Dhe mendi pa këtë gjemat. Kale, hum qaumun të habu biruhillah, fi gëjri erhamin bejne hum. Tha ata janë disa njerës, që janë dasht për hatër të Zotit, pas një loj lidhje farafisnore me styre. Wala emualin jetë atuna ha, dhe ashtë për hirtë pasurive që i këmbemi një e tjetërin. Fe wallahi inne vujua hum lenur, për Zotin e gjithësis, ditë në kiametit ftyrat e ty në kanë me qenë dritë. Wa inne hum ala nur, dhe kanë për qenë mbi dritë, mi mbere dritë, la je khafuna idha khafen nasë. Ata nuk kanë për të pas frikë ditë në kiametit adikt, kur njerëzit kanë frikë. Wala jahzenune idha hazenen nasë. Edhe asë nuk do të dëshprohen adit, kur do të dëshprohen me i fjalë njerëzit. Pejgamberi a.s. urdhëron e thotë se 7 kategori kanë për qenë nën hijen e arshit Allahut manushëm ditën e kiametit adit, kur nuk ka hije tjetër veç hije sa arshit Allahut manushëm. Mi po kuna e bën këtë përshkrim, pejgamberi a.s. duhet me e pas vëmendje se është një përshkrim shumë i detajzuar dhe shumë i veçantë, sepse nëpërmjet përshkrimit që bën pejgamberi del në pah vlera dashurisë për hatër të Zotit. Ç'është dita e kiametit? Dhe pse na e përmend Allahu mënyrën specifikisht hijen e tij? Për arsye se ditën e kiametit s'ka për të pas as hije pemë, as hije mali, as hije muri. Ditën e kiametit dielli ka për të qenë afër kokave të njerëzve 500 pash. Dhe njerëzia do të jetë zhytë me ndjerës si pas mëkateve që kanë bërë. Do të ketë prej atyne që do të kenë me i fjatë djersën e tyre deri në zogun e kamës. Do të ketë prej atyne që do të kenë djersën deri në gjuhën. Do të ketë prej atyre deri në mes. Do të ketë prej atyre me i fjatë deri në kërthis apo deri në krahëror. Dhe do të ketë prej atyre që do të jenë të zhytur në djersë për shkak të mëkateve tyre. Për fityroni me i fjatë temperatura 35 apo 40 dhe sa e vështirë është. Po dielli me i fjatë 500 pash mbi kokë. Pa situata shumë e vështirë. Në këtë kontekst na thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, 7 kategori do të jenë në hijen e Allahut mënushëm, dhe është hija e vetme. Nuk ka hije tjetër veç hijes Zotit, vetë hija e arshit të Allahut mënushëm. Një nga këto kategori, dhe këtu del në parë rëndësia e kësaj teme, rajulani tahabba fillah. Dhe një nga këto kategori është me janë me fjalë dy persona që janë dashur për hatër të Zotit. Ijtema alayhi wa iftaraqali. Edhe kur janë bashku për hatër të Zotit, kur kanë det bashk, kur kanë bashkëpunu, po edhe kur janë nda, çdo kush ka shkuar në punën e vet, prapë me i fjalë motivi ka qenë hatri i Zotit. Jo kur janë përça, po kur janë shpërnda, çdo kush në punën e vet, prapë me i fjalë ka qenë hatri i Allahut të mënushëm. Do me thanë, motivi i vetëm i marrëdhënieve të këtyre njerëzve, kur grupoheshin, bashkoheshin apo ndashin, ishte vetëm hatri i Zotit. Le të kujtojmë hadithin që përmendëm në fillim. Kush do të jenë ata që fytyra do t'i kenë nur, dritë, do të jenë mbi dritë, edhe mbi jat, apo profetët dhe dëshmorët kanë me i pas zili. Ata që e kanë dashur një tjetrin vetëm për hatër të Zotit, jo për hir të dunjas, për hir të pasurive apo për hir të pushtetit e të famës. Vetëm për hatër të Allahut, manuj. Ço do të thot? Na thot pejgamberi nëpërmjet këtij hadithi, o xhamat, punën e dashurisë për hatër të Zotit me dashur tjetër për hatër të Zotit mos e merrni kaq kollaj. Nuk është kollaj me i thon tjetri live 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 live. Me i thon tjetri vllah do të thot me fjalë që kjo zemra këtu ka shit ti do të thot ti çelibar. Pa e në thonë ulemat tonë, dietarët e ndëru, niveli i vlazris është tre. Niveli i parë është me e pas zemrën, e pas të kashia ti, do me dhanë, me e dashtë vetën për hatër të Zotit. Niveli i dytë kush është? Me e barazu, me vetën. Kjo është niveli i dytë. Niveli i tretë, me i dhanë për parësi mbi vetën. Atë këthemi pak e muhajgjire dhe ke ensarët, pse Allahu manushimi ka përjetësu në Kur'an. Muhajgjirët bën një sakrifis të madhe për hatër të Zotit, lanë qka kishin, për hatër të Zotit bën hijret, në shërbim të kujtë fesë Allahu të manush. Ensarët qërë bën? Wa ju thiruna ala enfusihim, wa leukjane bihim khasasa. Dhe ata u dhanë për parësi muhajgjirëve, mbi vetet e tyre, edhe në ato gjona, ku ata kishin nevojë. Kjo është vlazëria.
Kjo është vëllazëria për atë Allahut mënushëm, nuk është një pretendim, nuk është demagogji. Prandaj brezat e parë transmetohet se kur u përballën me Bizantin ose më falni me Persin në një nga betejat më të famshme mes muslimanëve dhe armikut ishte një lum. Normalisht armiku me ifja pers po I shikonte musliman nga distanca anën tjetër të lumit. Por një moment pas e disa ushtar musliman u zhytën në lum. Kolotumba. Tha e komandanti persat I tha çfarë është kjo? Çfarë po ndodh? I than, njënit prej ushtarëve të musliman I ra me ifja tasi që kishte me vetë ra. Edhe të tyre të zhytën me ifja me e marra tasin. Tha për hir tasit vllau ty ne tha bëj gjithë këtë sakrificë. Përfitironi se çfarë sakrifice po mund të bëjnë me fjalë për jetën e tij. Pra burimi I dytë I forcës së muslimanëve, pas imanit kush është? Është vllazëria, çe vllazëri, jo demagogji. Jo pretendim. Vllazëri për hatër të Zotit. Mirë, po ky hatër I Zotit ka vërtetim. Vërtetimi I parë kush është? Pastërtia e zemrës. Dhe na duhet I kollajt që pastërtia me qenë pa me pas zemrën e pastër ka shi tjetër. Vështirësia më e madhe është këtu. Nëse muslimani realizon këtu pastërsinë me ifja ndaj tjetrit, atëherë sot tjerat I kanë më të kollajta, sepse njeriu po ndërtoi themelet, pastaj me ifja shpinë ndërton kat-kat. Ma përpara ç'a bonim? No, është themeli, konsiderohet është shtëpia e bome, ndërtoi një dhomë e futur që aty. Pastaj dhoma tjetër, se ishin bo themelet. Kjo është edhe puna e vllazërisë dhe të fesë, po ndërtu themeli, domethënë po ndërtu zemra e pastër. Ka shi tjetri vin tjerat pastaj. Sepse në fund fundit njeriu në aspektin I kontributit real dhe konkret, në aspektin e dëbomës, I kërkohet ataj sa ka mundësi, la ju kellifullahu nefse illa usaha, Allahu manushim nuk e ngarkon një njeri, ma trebe sa që ka mundësi, ama po realizoj këtë zemrë këtu brenda, të tjera ti ka realizu, ose potencialisht I ka realizu, se kur do që jebet mundësia, a I realizon ata. Pra na I në thot në islami, në thot pikamberi a.s. se për të vërtetu vazrin ka disa detyra, Pra me I fjash një shprejhje konkrete e vlazëris për hatët Zotit. E para kush është? Kjo që thamë dhe retashimi, dashuria për hatët Zotit. La ju minu e hadukum hatta, pra me dash për tjetër, atë shka do për vete. Hatta ju hibbel jekhihi ma ju hibbel I nefsi. Dere sa do për vetën e ti, doj për tjetërin me I fjallë atë që donë për vetën e vetë. Dere sa ta doj për tjetërin, atë që donë për vetën. Pra e nga thotë pejgamberi a.s. E ka shiu me I fashien e besimit a I cili qëfar? Është knaq me Allahun si Zot edhe me pejgamberin a.s. si profet dhe me islamin si fe. Dhe e don tjetrin vetëm për hatër Zotit dhe urren me u kthy ku? Në kufër ashtu si që urren me u kthy në zjarë. Dhe po të shikojnë me këtine këtë dy treguzve besimin Zot në botën tjetër dhe në profet dhe me I fjalë besimit si me thanë dhe urrejtje së kufrit ka hi kush? Dashuria për hatër Zotit ose me dash për tjetën atë që ka don për vetën. Haku I dytë ose detyra e dytë ose tregusi I dytë I dashurisë për atë Zotit është këshillimi për mirë. Betohet Allahu më shumë kohën, wal asri innal insana lafi khusr. Betohem në kohën njeriu me të vërtetë është në humbje. Përveç kujt? Ilal ladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Përveç atyre që besuan dhe punuan punë të mira. E shikoni. Rekomanduan njëri tjetrin për të vërtetën, pra e këshilluan për të vërtetën. Edhe e këshilluan njëri tjetrin për durim, pra muslimani el mu'minu mir'atul mu'min, besimtari është pasyre e besimtarit. Pra marrëdhënia vllazërore o xhamat na thon këto hadithe duhet me I ra shkurt. Nuk duhet me I ra shkurt. Nëse ditën e kiametit duam që të jemi dëshmitar për njëri tjetrin, ke kjo zemra karshi tjetrit duhet me punu fort, sepse është një themel jashtëzakonisht I rëndësishëm. Realizimi të drejtave reale dhe konkrete, na thot pejgamberi alayhisallatu wassalam, që është tregues për dashurisë vërtet për atë Allahut mënushëm. Haqul muslimi alel muslimi sit. E drejta e muslimanit ose detyrat e muslimanit, karshim vllajit të tij musliman janë gjashtë. E para kush është? Po ta dha selamin ktheja, e ke për detyrë. Dhe këtu në këtë rast me fjalë sunneti është më e mirë se sa vajibi. Puna vullnetare më e mirë se sa obligimi. Pse? Sepse ai që jep selam I pari ka se vap më tepër se sa ai që e kthen. Haku I dytë, përgjigjja e ftesës, po të ftoj tjetri përgjigju. Domethënë të ftojnë, le të themi, në gzim, në fejes, në dasë, ku di se çfarë, përgjigju me formë e tjetër, me fjalë përgjigju. Edhe nëse nuk ke mundësi, arsyeja pse ja ke refuzuar duhet të jetë shumë reale. Në aktualitetin tonë për shkak në shumë raste ftohemi na për dasmë. Dhe e di me fjalë që shumë herë dasmat bëhen çfarë, të ngarkuar me shumë gjëra që s'na pëlqejnë.
nuk I do as feja, alkoholiku e disi qëfar. Edhe shofim se shumë njerëz ndjekin metodologjinë e kujt. Ndërprerjes me ha finale, përfundimtare. Jo, ka forma. Cila është forma e parë nëse s'do me shku aty, se s'po e diskutojmë këtë detaj. Forma e parë ku që është, shkojmë më përpara. Ditë tre ditë më përpara. Uroje. Falenderoj për ftesën, uroje edhe martesën. Bëje dua. Shkove përpara, shkojmë mbrapa. Uroje martesën. Falenderoj për ftesën. Pra ka forma me u bë pjesë e gëzimit të ti ama me ira shkurtë shumë kollajt. Pra ftesa e muslimanit të kallon ka peshë. Po të bëjnë tjetin një ftesë, do të thotë domosdoshmërisht futen agjendë. Se është haku I atij, se ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam. Pse? Sepse janë pikërisht këto mekanizma që mbajnë kamp kë, vllazrin dhe nuk e lejnë vllazrin islame të ngelet demagogji dhe pretendim. U smu tjetri punë e madhe. Punë e madhe. Vdiq tjetri, po punë e madhe. U fejo tjetri, punë e madhe. A me nxjerr arsye. Shkom kollaj me nxjerr arsye. A shkom kollaj me nxjerr arsye. Të ftoj tjetri, përgjigju. Pra ka thënë është rekomandimi pejgamberit alayhisalatu wassalam. Këshilla e dinun nësiha. Feja është këshill. Mos harojmë muslimani është pasqyrë kujt? Është pasqyrë muslimanit. Që do të thotë, ky hadith o xhamat na vendos përgjegjësi të madhe me njëri tjetrin. A ti duhet me qenë pasqyrë për atë? Që do të thotë, nëse ti ke dëshirë me fjaqja të shifesh pa pengesa tek tjetri, atëherë mundohet që edhe vetën tënde ta kesh të kullume të pastër me fjaqja e të shifet kollaj tek vetja jote. Kur të vdes thot pejgamberi alayhisalatu wassalam duhet me e shoqëruar xhenazën. Gjithçka me fjaqë kufizuar me mundësit, por mundësi çfarë? Reale thot pejgamberi alayhisalatu wassalam. Kur të teshti dhe të thot elhamdulillah, thuj irhamukallah, Zoti mëshiroft. Edhe insiston pejgamberi këtu çfarë? Thot mos I thuj Zoti mëshiroft, pa thon elhamdulillah. Thuj elhamdulillah, çfarë thot vetë teshme an vetvete, ka një vlerë të madhe. Shenja e parë e jetës të akademik ku ishte e teshme. Pra e teshme është mirësi shumë e madhe për cilën duhet falendëruar Zoti. Edhe pastaj më I fam me I thon elhamdulillah. Dhe kur çmuat thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, vizitojeni atë. Hak tjetër ose tregus tjetër I vllazërisë për atë Allahut mënuhshëm është si më thon butësia me të. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam la tahqirna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Mos e nevleso asnjëherë të mirën qoftë edhe një busqeshje që ti më I fjaj hedh në fytyrën e vllajt tënd. Gjithashtu përkrahja dhe ndihma e ti, përkrahja. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam unsur e hakë dhalimin e madhllumin. Ndihmoj edhe përkrahje vllahun tënd sikur ka drejtë dhe sikur s'ka drejtë. Gjithë rastet. I thano pejgamberi po si më ndihmoj kur s'ka drejtë, se kur ka drejtë kollaj. Po kur nuk ka drejtë, tha ta largosh nga padrejtësia, ta këshilloze ti thoshë nuk ke drejtë. Nuk ke drejtë. Çdo të thotë vllazëri për hatër të Zotit, do të thotë që të jetë një marrëdhënie ndërtuar mbi kë? Mbi parimin hinor dhe mbi të vërtetën, që do të thotë momentin që s'ka drejtë, thë kujdes se këtu e ke gabim. Duaja për të, me u lut për të. Dhe kjo nuk duhet neglizhuar dhe ne vlerësuar asnjëherë. Çka na thot pejgamberi alayhisalatu wassalam? Du'aul mu'min li akhihi al-mu'min bi dhahri al-ghaib mustajaba. Kur muslimani lutet për vllajën e tij musliman në mungesë, duaja e tij është e pranuar, madje thot pejgamberi alayhisalatu wassalam. Allahu manushëm dërgoj një melek të koka e ti, momente që a I lutet, dhe thot edhe për ti gjithashtu. Nëse ti thua Allahu manushëm më shiroj e vlajnë tim filanin, ndihmoj edhe për kraj e vlajnë tim filanin, laja borgjën vlajnë tim filanin, shiroj e vlajnë tim filanit, vjen meleku me urdhën e Zotit. Edhe për ti lutet një në formë, pa është një loj, doa ime me të melekut, doa një riut me të mesen një loj, meleku është I pastër. Një riut më të ketë gabime. Pra përfitironi që problemi është shumë fish për Allahu të manushëm. Tjetër gjë shumë e rëndësishme është justifikimi, me justifiku. Ton ulemat ton, il temis li akhike 70 udhran, fa in lam tajid, fa qul asa an yakuna lahu udhran akhar arif. Justifikoje. Ton ulemat ton, kërko për vllahun tan 70 arsye. 70 arsye. Për shkak nëse ta ka thënë një fjalë ose s'ta ka realizuar një hak, thuaj me fjalë kërko 70 arsye me justifiku. Mbas e ka pas këtë, ka pas këtë, ka pas këtë, s'ka pas më 70, pa domethën pafundësisht. Nëse në fund pas përpjekjes tënde nuk konstaton arsye të konsiderueshme thuj, mbase ka pas një arsye tjetër që unë nuk e di. Muslimani e ka barkun hambar. Gjithashtu tregues shumë I rëndësishëm, tregues shumë I rëndësishëm I dashurisë për atë Allahut mënuhshëm është një element që në përgjithësi nga njerëzia dihet në hije. Kush është? Dhurata.
thot pejgamberi alayhis salam, të ha du, të ha bu. Dhurojni njëri tjetrit që të duheni për hatër të Allahut të manush. Dhe kur vje puna ke dhurata, dhurata fillon me fjalë, që me fjalë, pasaj dhe ke sendet, si me thanë, më të thjeshta, por me kuptim me fjalë që kanë vlerë dhe peshë kuptimore dhe tregon për respektin dhe dashurinë për hatër të Allahut të manush. Me kullu ma të smunë, vë staghfirullah, li vë lekum, fë staghfirujnë, vë lgafur rahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa men wala. Fillojmë me emrin e Allahut, më shpresë, më shqiplodit, paqja dhe bekimet e Allahut, që është me pejgamberin tonë, Muhammedin, alayhi salatu, wa salam, familjen e ti, bashkohësit e ti, dhe gjitha ta cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në gjykimit. Fusha kryesore, thamë pak më sipër, ose arena kryesore ku vërtetohet. Dashuria, si më thanë, ose mërdejtë vërtetohet, si më thanë, ai hakikat lëku dhe realiteti dhe thelbi i imanit dhe besimit pastër, është dashuria për hatër të Zotit, pra marrëdhënia, si më than njerëzore, për hatër të Allahut mëndshëm, dhe njerëzore për hatër të Allahut mëndshëm. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, e habbu an-nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas. Njeriu më i dashur tek Allahu mëndshëm është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Wa habbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Kurse puna më e dashur tek Allahu mëndshëm është çfarë? Një gëzim që ti e fut në zemrën e muslimanit. 1. E u tekshifu anhu kurbeten, ose ti largosh një hal, e u takdhi anhu denen, ose ti ashlysh një borgj, e u tatrudu anhu gjuan, ose ti largosh urin, wa la in emshje ma ehin li, fi haqetin e habu i lejemin në en a të kife fi mezi di hadha. E thot pegamberi, është ma e dashur për mu, që të lëviz dhe të lodhen, për të realizu një nevoj vlau tim, ma e dashur për mu se sa të bëj e etikaf me i fjalë në këtë xhamin tim një muaj. Pa etikaf do të thotë, ta predispozosh veten plotësisht për një muaj rresht ose për çdo 2-3 ditë karanci, me i fjalë një kohë caktuar vetëm duke i bërë sejdë Allahut mënushëm ose duke u lut ose duke lexuar Kur'an, pa duke i bërë ibadet. Pra adhurimi drejt për drejt. Thot pejgamberi me punu, me i shërby vllajt tan, me ia zgjidh një hall, kjo është më e dashur tek Allahu mënushëm se sa ta predispozosh vetëm tënde në ibadet të Allahut, më nëse bëhet fjalë për ibadetet vullnetare, transmetohet gjithashtu se pejgamberi sa më ka thënë dikush u nis për ta vizituar një vllajën e vet në një fshat diku larg. Allahu më nëse dërgoi një melek në rrugën e tij. E dërgoi në rrugën e tij. I tha, "Për ku je duke shku?" Tha, "Po shkoj për ta vizituar vllahun tim filanin." Tha, "Ke ndaj nevojë, ndaj interes, ndaj hall, ndaj problem?" Për Zotin tha si që vetëm për hatë Allahut mënush. Meleku i tha me urdhën e Zotit po të njoftoj se edhe Allahu mënushëm të don ty dhe të ka lartësu ty. Pra me fjalë dashuria për hatë Allahut mënushëm është treguesi kryesor i kujt i besimit të sinqert në Allahun e mënushëm, mirë po kjo dashuri është reale dhe konkrete. Inna Allahe wa melaikatehu yusalluna ale nabi. Ja eyyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli ala Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, Allahumma a'izz al-islam wa ansur al-muslimin wa ansur 'ibadaka al-mustad'afina fi kulli makan ya rabbal alamin, Allahumma shfi maradana marad al-muslimin warham mawtana mawt al-muslimin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana ighfir lana wa li walidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيم الصلاة.